e na dëshirë që me mlau gjithë shqiptarët bashkë që kanë mundësi investimit për t'i qohë në një nivel tjetër. Ajo që adeshëm ju thonë unë ju shokët e mi që jeni aktualisht online, ne në qohë se do bashkojmë forcat tona si investitor që jena të shpërndam në përbot, kena mundësi me përfitu me marë qmimet ma të mira absolutisht, me negociu në formën ma të mirë të mushme se eksperiencen 10 vjeçare e kena, edhe kena mundësi që në qovë se ne vetëm me ba 10% rritje vjetore, bashkë me ba ma shumë se 20% rritje vjetore. Rritje vjetore plus rritje në vlerës kapitali që na kena investu. Kena dëshirë që me mlau gjithë shqiptarët bashkë që kanë mundësi investimit për t'i qohë në një nivel tjetër, për t'i ba ma të fort, për t'i ba që kapitalin t'yne me t'i t'y fishu në një kohë shumë të shkurt. Mund të duket diçka jashtëzakonshme, po është diçka reale. 100% të personave që kanë investuar me ne aktualisht janë në profit, janë në plus në të gjitha rastet. Ndërkohë shpresoj që shumica për ju janë të qartë për çka kena fol. Asistentat e mi do t'ju dërgojnë në email një business plan të detajuar të kësaj ideje që unë sapo ju shpreha, dhe do keni edhe linkun për të konfirmu pjesëmarrjen tuaj në këtë investim.